Këto janë pamjet e një aksidenti të rënd rrugor i cili u regjistrua mesditën e së mërkurës në qytetin e Shkodrës, konkretisht në aksin Mjedë-Spathar. Një automjet tip vetur në të cilën udhtonin 3 persona doli nga rruga dhe përfundoi në ujërat e liçenit Vaut të Dejës. Fatmirësisht aksidenti i ndodhur në orët e mesditës, ku ka edhe një qarkullim më të lartë të qytetarëve dhe makinave, bëri të mundur shpëtimin në kohë të 3 personave. Ata janë nxjerrë nga uji dhe u transportuan menjëherë drejt Spitalit Rajonal të Shkodrës, ku ndodhen nën kujdesin e mjekëve dhe po marrin ndihmën e nevojshme. Gjendja e tyre sipas burimeve nga Spitali Rajonal është e stabilizuar dhe jashtë rrezikut për jetën. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet se drejtuesi i automjetit ka humbur kontrollin duke u përplasur fillimisht me parmakët e urës dhe më pas duke përfunduar në urat e liçenit të Vaut të Dejës. Në një njoftim zyrtar për mediat, policia thotë se falëndërhyrjes së shpejtë u bë mundur nxjerrja në kohë 3 personave nga automjeti dhe transportimi i tyre drejt spitalit. Ndërkohë grupi i hetimit në vendngjarje po punon për zbardhjen e plotë rrethanave dhe shkaqeve të këtij aksidenti, ndërsa pritet dhe ekspertiza teknike e mjetit.